Aty, mirë po mosarojmë një gjohë, ne duhet të mësojmë të silëm si shtetë, ka ar kua të mësojmë, edhe kemi të regu që ne silëm si shtetë, edhe shteti është uh, uh, shtetë në kuptimin kur uh, realisht e zbatën liqmërin e saj, ta themi në gjithë teritorin e Republikës e Kosovës, e që kjo është burim sovraniteti. Po, tani, uh, i diskutimi që bëtë në përstudio televizive, uh, Zotër është e qartë, pra s'kush nuk i ka numrat, as nuk i ka fuqin që të arëzoj Qeverin Kurti, dhe që Zotë Kurti do të arëzoj eventualisht vetën, edhe do të provokaj të reja, a duke mos pranua një mërveshë me Serbin, nëse i kërkohet, e pashtët që dhe amësdojë Gjerman ka kërkuar së rejsh, pra një sinapë konkret për themelimin e asacionit me shumic të serbet. Asacioni me kompetenca e ekzivutive nuk do të bëhet, jo në Qeverin tonë. E para dhe dyta, edhe po të mos jemi në qeveri, pra, edhe nuk po të jemi opozit, pak të edhe po të jemi opozit, prap nuk do të bëhet. Do në të dy variante, sepse është në shpërputhje me kushtetutën e Republikës Kosovës, në shumësi të neneve, sepse disa dalin në thonë, po jo nuk e ka rëzu kretë, jo kretë se ka rëzu, po në shumësi në bazë e ka rëzu, pra në organizëm. Dhe në këtë kuptim, ne jemi për dialog me Serbinë, ne jemi të hapur sigurisht, ne nuk jemi Kosova jo cila realisht për e mbyll dialogun, mirë për më sarëni, kemi veprimit të sërbis të cilat të tregojnë se ajo nuk do marveshe dhe ma dje, reshtohet edhe me Rusin. Ishte marveshe a fundit, mes dy ministrave, cilët e bënën marveshe me Rusin. Tashti, uh, mendoj, po si deputet i mm -hmm. kuvendit Kosovës, mendoj që nuk është e, nuk është e mirë që bashkimi Europian apo pale tjera të bëjnë presion që e rrisë e Kosovës, që realisht të shkoj drejt asuacionit, në ndërko, në ndërko, vjet, po nësës. mirë, në ndërko, në ndërko, kur Serbia, me nëse të shkoj ka bëja, po shkon ka Rusia. Mendej që kjo nuk duhet, ndodh, duhet të ndodhë, duhet realisht të ketë të ket, të ket, do më dhe një farë vëmendje tjetër tashmë Republika Kosovës, a kemi shansën, e kemi, me, me plët kuptimin e fjallës, dhe mendoj që Zotri Kurti ka shku në variantin asaj që t'i bindë aleatët tonë që asuacioni si, si, si e tjithë, si tërsi një, ta themi kompetencëar e ekzekutive, e dëmëton në rëndë sovranitetin e vetë. Pasë ta nuk po e kërkojnë me Komitetës në Rezekutive, Gabriel Eskobar e thot një asociacion që nuk bjene këndrëshimu këshutën në Kosovë, që nuk kryon Republika Serbës ka të dy. Jo, kërës. qëndrimi, qëndrimi Amerikanë për Kosovën është qërim, qëndrimi parimor, është qëndrimi drejtë, mirë po të ashti, që dhe gjemë, si tishte puna një për një asociacion <laughs> pa kompetenca ekzekutive, ku ata ka një asociacion që atë një fanë të komunave ku nuk kanë, nuk mund të marrin vendimet. Mm. Kjo është kry mëtë, a vë më Në më dhënë, Sërbia nuk është e pranon atë. Që është nga, interesu në uh, që e e e për atë lojtë të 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 Unë e thashtë fillim, Serbia nuk është në interesuar realisht të dialegoj fare me Kosovën, Serbia është në interesuar që të lidhë mardhonje me Rusin, ndërko alatët tonë qoftë Shëbaja, qoftë Alatan të Evropian, në ashtu në kuptimin asoj që të kryet sa më shumë, sa më shpet kjo marveshje finale, e gjithë që të kanë drejt kuptimin e, e kohë sepse ka shku gjatë, mirë po ju për evreni, kontekstet historike koha janë të tila, dhe ne, si vendosje nuk bëjmë koncenzione, nuk mund të realisht të shkojmë më të tje, të bëjmë koncenzione të cilat të t'i kushtonin pas taj të themi me vite e në histori, e në institucione, e në përgjësi dhe më dhonë në kurisë të Republikës Reza, të Kosovës. Falëndere shumë, Zotë Reza, si në qenë zonë të mësavirë në prajnë. Falëndere për jush. Falëndere. Të shumë bashkë në flashback në vazhëdim të deklaratat të Ramani Asharën nga viti 2019, kur greva mbajnë atë konët qeverisë në